Përshëndetje dashur shikues, mirë se vini në Agora News. Do të flasim mbi aktualitetin në vend nisur nga zhvillimet e fundit, teksa Edi Rama ka zhvilluar edhe një takim të jetë sekret, duhet thënë, por që më pas u bë publik me Alex Soros, dhe më pas ka pasur edhe përplasje me kryetarët e bashkive sa i përket shkrirjes së disa bashkive të vogla me ato të mëdha. Por ku po e çon vendin Edi Rama dhe se çfarë do të sjell vjeshta politike dhe më pas i gjithë dimri politik dhe nëse Edi Rama do t'i rezistojë protestave. Për të folur për këto çështje ne kemi të ftuar studiuesin dhe profesorin e njohur të shkencave politike, zotin Enver Bytyçi. Zoti Bytyçi, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Bytyçi, si keni parë zhvillimet e fundit teksa Edi Rama ka zhvilluar dhe një takim, po themi që edhe pse ishte në publik u quajt sekret në një farë mënyre, duke qenë se u takua krejt papritur me Alex Sorosin, ndryshe nga sa ka ndodhur më parë që deri më tani Edi Rama e ka mbajtur të distancuar vetë djalin e George Sorosit. Marrëdhëniet e zotit Rama me Sorosin mendoj se janë marrëdhënie të cilat nuk mund të zgjidhen. Ndoshta zoti Rama ka patur fillimisht një lloj dëshire, një lloj hobi që të shkëputet nga marrëdhëniet shumë të ngushta dhe miqësore, madje deri dyshuese në pikpamje të sjelljes dhe të këmbimeve dhe shkëmbimeve midis tyre, por me qëllim që të lidhet me Donald Trump, por unë nuk besoj që ai ka arritur ta bëjë këtë. Së pari, duhet të dyshojmë për faktin se kryeministri i Shqipërisë po bën një lojë dyfisht. Ose ndoshta edhe një lojë thjesht të një anshme. Ai u lidh me dhëndrin e zotit Trump, Jared Kushner dhe vajzën e tij Ivanka Trump. Është thënë sikur është lidh rastësisht, sikur janë takuar në një jat në jugun e Shqipërisë dhe rastësisht kanë parë një ishull aty. E vërteta është se asgjë nuk ka ndodhur rastësisht, asgjë nuk është zhvilluar pa një projekt dhe pa një program të vetë kryeministrit të Shqipërisë. Ai në vend që të drejtojë shtetin shqiptar, në vend që të planifikojë objektiva dhe reforma për ekonominë, për fshatin, për bujqësinë, për turizmin dhe për gjithçka tjetër që rrit mirëqenien e popullit, mirëqenien e qytetarëve të këtij vendi, është shprehur vetë duke thënë se si do të arrisim në mirëqenien? Me flamuj, me këngë, me çfarë? Ne nuk kemi rrugë tjetër përveç se ta shesim Shqipërinë dhe të rrisim mirëqenien tonë. Pra, filozofia e tij është shitja e Shqipërisë. Kjo shitje nuk ka filluar me Jared Kushner as me Ivanka Trump. Ka filluar me Sorosin. Jared Kushner kanë përshtypjen dhe Ivanka Trump janë tërhequr në këtë kurth. Me qëllim që atyre t'u zhbëhet imazhi. Me qëllim që ata të paraqiten para opinionit publik amerikan si njerëz që duan të përfitojnë për shkak se janë njerëzit e familjes Trump. Po, të njëjtën qasje kishte edhe gazeta Wall Street Journal në fakt. Unë dua të besoj se është kështu. Dua të besoj se është kështu për një arsye të vetme. Gjithçka që ka ndodhur, po ta analizojmë, të çon te përfundimi se Edi Rama është ende një kukull në duart e George Sorosit. Nëse ai herë tjera është takuar me Alex Sorosin dhe ka fshirë fotot e tij të këtyre takimeve, këtë e ka bërë me mirëkuptimin e Alex Sorosit, që të mos demaskohet
si një person i cili ka hyrë në grupin e Trump nëpërmjet disa personave, një prej të cilëve ishte Richard Grenell, dhe ka tentuar që të bëj pis familjen e zotit Trump, presidentit Amerikan. Një fakt, sikur të analizoj. Artur Sheu është një personazh i njohur. Po. I akuzuar tashmë zyrtarisht për lidhje me mafjen dhe për pastrim parave të trafikut të drogës. Artur Sheu është takuar në zyrën e tij me Edi Ramën së bashku me një përfaqësues të Sinaloas meksikane. Artur Sheu ka kryer të gjitha operacionet lidhur me trullin, me tokën e Zvërnecit dhe që lidhen me kompaninë të cilën e mbështet Jared Kushner. Ai ka marrë 120 milion euro në këmbim të tokës të cilën ai e ka grabitur në fakt me paratë e drogës dhe me forma të tjera mafioze në Bregdetin e Vlorës. Ky Artur Sheu nuk është se ka patur ndonjë njohje me Jared Kushner. Ati i është rekomanduar nga ana e kryeministit të Shqipërisë, dhe kjo është krejt logjike. Kësaj kryeministi i Shqipërisë ka dashur ta bëj pis familjen Trump në të gjitha pikpamjet. Në pikpamjen e lidhjes së tij, të dhëndrit të tij dhe të bajzës së tij me njerëz të trafiqeve dhe e gjitha synon që të zhbëj atë mision që Donald Trump e ka shpallur prej që kur erdhi në pushtet, për të shpallur me kartelet e drogës si organizata terroriste. Pikërisht, njerëzit e këtyre karteleve Edi Rama i rekomandon, i lidh dhe i cimenton në marrëdhëniet me dhëndren dhe vajzën e Donald Trump. Çdo të thotë kjo? Kjo do të thotë se zoti Rama është mjeshtër i korrupsionit të gjithanshëm të personaliteteve ndërkombëtare. Me këtë rast do të doja të thoja se nuk është vetëm përgjegjësi e zotit Rama, kjo lidhje qoftë me projektin, qoftë me Artur Sheu, përgjegjësi është edhe Jared Kushner dhe Ivanka Trump. Sepse ata kanë patur mundësi të mos i besojnë qorrazi një kryeministi që hiqet si zvaranik përpara të hujve dhe si despot me shqiptarët. Pra, kanë patur mundësi të marrin informacionin e duhur për të saktësuar se çfarë po ndodh dhe më pas të merrin vendimin që të investonin në Sazdan dhe në Zvërnec. Si që kjo e gjitha çfarë po luan, duket qartë që është një skem e hartuar me një skenar të dukshëm nga Alex Soros dhe zoti Rama. Nuk ka asnjë arsyetim tjetër që shpjegon gjithë këtë panoramë. Të takohesh në dhërmi, të rrish me Alex Sorosin në një moment kur ti dëshiron të celebrosh një miqësi tjetër me kundërshtarin e Alex Sorosit, siç është familja Trump dhe zoti Trump, do të thotë se po bën një lojë të pistë. Dhe lojrat e pista i pëlqejnë shumë kryeministit tonë. Pikërisht në këtë rast, çfarë kërkon Edi Rama të luaj, ose çfarë po luan në këtë rast, sepse shumë njerëz shtrojnë pyetjen se si ka mundësi që ky njeri i ka punët vaj me shumë lider, po themi të caktuar në botë, ku këta lider janë në përplasje me njëri tjetrin, ose po marrim rastin e Trumpit me Sorosin, ku shumë njerëz nuk e shpjegojnë dot se si ky është edhe me Sorosin, edhe me presidentin Amerikan Donald Trump. Zoti Rama është një person i zgjuar, padis. Është një person i cili
e lëviz trurin e tij 24 orë në 7 ditë të javës e në 30 ose 31 ditë e muajit, në funksion të prestigjit, në funksion të autoritetit, në funksion të lavdisë dhe në funksion të pasurimit të tij, material dhe financiar. Nëse ai do të mendonte vetëm 1/4 e kësaj kohe për interesat e Shqipërisë, për interesat e shtetasve shqiptar, për interesat e qytetarëve shqiptar, për interesat e kombit shqiptar, do të mjaftonte që të kishte bërë disa punë të mira për Shqipërinë dhe për kombin shqiptar. Por në fakt, ai nuk ka bërë asnjë punë të mirë në këtë aspekt. Të gjitha punët i ka sajuar, i ka menduar, i ka llogaritur në mënyrë matematike në funksion të pushtetit, pasurimit, lavdisë dhe prestigjit vet. Në këtë aspekt, një njeri që mendon 7 ditë të javës, çdo ditë 24 orë në këtë drejtim, ai është i aftë, është sprovuar, është trajnuar që të shpik lloj-lloj marifetesh për të korruptuar nga pikpamja politike, nga pikpamja ideologjike, nga pikpamja financiare, nga pikpamja erotike, nga pikpamja të gjitha pikpamjet personalitetet të kësaj bote perëndimore që ne e njohim. Dhe nuk është vështirë që një pjesë prej tyre, ndoshta jo e vogël, të joshën në raste të tilla. Unë jam i bindur që Marta Kos është e korruptuar, sepse nuk mundet që shefja e zgjerimit Bashkimit Evropian të flasim me superlativa për qeverinë Rama, kur një mision investigativ i Parlamentit Evropian e nxin në raportin e tij gjithçka që ka ndodhur me zgjedhjet në Shqipëri, por edhe në aspekte tjera. Atëherë, nëse shefja e zgjerimit mban një qëndrim krejt tjetër, do të thotë që është e korruptuar, nuk sepse ajo e ka lexuar raportin. Dhe nuk ka asnjë shans që ajo të provojë të kundërt. Po marr Marta Kos, e cila është përfolur edhe për shërbime në kohën e Federatës Jugosllave në shërbim të UDB-s. Pra, edhe si spiune e një organizate famkeqe, sidoqë shtetërore. Nga ana tjetër, unë mendoj që zoti Rama ka korruptuar në mënyrë politikisht, do të thosha, edhe zonjën Meloni, duke i ofruar një cop tokë në Shëngjin dhe në Lezhë. Duke ofruar këtë tokë dhe duke ofruar një zgjidhje të cilën ajo e dëshironte me mish me shpirt që të rriste kapitalin e vet politik në Itali. Dhe e shfrytëzoi deri në fund, megjithëse nuk ka asnjë emigrant në ato kampe, dhe shfrytëzohen miliona e qindra miliona euro. Sërishmi Meloni po e shfrytëzon politikisht si një rrugë të suksesshme për të luftuar kundër emigracionit, problemi i cili është në gjithë Europën. Pra, zoti Rama ja dha këtë shans. Ky ishte tipikisht një korrupsion politik, në kuptimin e mbështetjes politike. Pra, më mbështet politikisht, t'ju mbështes politikisht. Dhe gjithë kjo bëhet në mënyrë reciproke. Por ama në Ankara, në shtatë korrik, zonja Meloni nuk e takoi fare zotin Rama. Nuk i dha as dorën, sepse kishte një vendim të përbashkët të gjithë pjesëmarrësve, që ai duhej mbajtur me protokoll ulur në koltukun e tij dhe të mos lëvizte nëpër sallë për të takuar dhe për të bërë batuta me liderët që ishin prezent në samitin e NATO-s në Ankara. U pa që edhe zonja Meloni është e detyruar të shmangët detyrimit politik ndaj Ramës ose në këmbim të korrupsionit politik të zotit Rama. Ne e di mënyrën se si u dha ajo pjesë toke, qoftë edhe përkohësisht në administrim të Italisë. Ishte shkelje
e hapur e Kushtetutës. Por zoti Rama ka manipuluar dhe ka tashmë është provuar se dikton edhe vendimet e gjykatës kushtetuese. Por një vendim i gjykatës kushtetuese i diktuar dhe i manipuluar nuk e zbën faktin se kushtetuta është shkelur me të dy këmbët. Dhe kush e shkel kushtetutën? Vetëm një njeri i cili kërkon që nëpërmjet korrupsionit politik të mbaj pushtetin me thojë dhe me dhënë. Kjo është e vërteta në rastin konkret. Ka dhe raste të tjera, madje unë dyshoj që edhe me Ursula von der Leyen ka patur lidhje të tilla korruptive. Nuk po flas për Yuri Kim, nuk po flas për Antonio Blinken, i cili ishte njeriu i Sorosit dhe natyrisht që nëpërmjet Sorosit ka ndikuar dhe i ka lidhur të gjitha sperancat, i ka ngulur në kuptimin e plot dhe të vërtet për të qëndruar në pushtet, për të pasuruar dhe për të shkel mbi ligjet, mbi Kushtetutën, mbi gjithçka në Shqipëri, mbi qytetarët e Shqipërisë. Mjafton që ai të jetojë si pasha dhe të ndjehet si pasha. Profesor, si është e mundur që Edi Rama deri më tani nuk është prekur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke pasur parasysh që ka një dosje siç është ajo e Charles McGorrigal, apo edhe dyshime mbi lidhjet e tij me trafikun e drogës në Amerikën e Jugut, ku në Shtetet Bashkuara të Amerikës ka dhe iniciativë dhe i kërkesë ndaj Kongresit për të nisur një hetim në mënyrën se si qeveria shqiptare ka lehtësuar trafikun e drogës nga Amerika Latine drejt vendeve të Europës. Në këtë rast, pse Amerika nuk ka reaguar dhe a do të sjell një ndryshim në këtë qasje vetë ambasadori i ri që do të vinë në Shqipëri, ose më saktë, Amerika do të ketë një qasje tjetër përmes ambasadorit të ri? Konstatimi juaj është shumë i drejtë dhe pyetja është shumë me vend. Besoj që ka disa arsye. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë patur kohë dhe mundësi të merren me Shqipëri, me gjithë këto zhvillime të vrullshme gjeopolitike në të gjitha kontinentet e planetit, do të thoja, sidomos në linjën e mesme, por edhe në konfliktin Rusi-Ukrainë. Së dyti, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë marrë me platforma të përgjithshme sa i përket Ballkanit, nuk ende janë marrë me çështje konkrete në vende konkrete, në asnjë prej vendeve të Ballkanit Perëndimor, thjesht kanë miratuar një platformë dhe një strategji në të cilën ata synojnë të jenë prezent në Ballkan. Sa i përket Shqipërisë, ajo është lënë mbasdore edhe për faktin se s'ka patur një ambasador në Shqipëri, dhe mungesa e ambasadorit do të thotë shumë për një vend si Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të ngarkuarit me punë në ambasadë nuk kanë kurrë ato atribute që mund dhe duhet t'i kenë ambasadorët. Të ngarkuarit me punë nuk kanë lidhjet e drejtpërdrejta me qeveritarët amerikanë, me presidentin, sekretarin e shtetit, nën presidentin, siç i ka dhe do të duhet i kishte një ambasador. Fakti që në Shqipëri kanë caktuar dhe kanë miratuar ambasadorin vend i cili është një ushtarak, një general i sprovuar, do të thotë që në Shqipëri vjen një personalitet i cili duhet natyrshëm të ketë për qëllim luftën kundër drogës, luftën kundër trafiqeve dhe ndëshkimin e të gjitha atyre që janë të lidhur me ta, dhe guxoj të them se kreu i organizatës kriminale, mafioze, shtetërore dhe jo shtetërore është vetë zoti Rama. Nëse nuk pritet koka e kreut, zoti Rama nuk do të mund ta kryejë misionin e tij. Unë besoj që ai ka një ambicie në këtë kohë të fundit të shërbimit të tij në institucionet amerikane për të lënë zhurmë pozitive si një ambasador i cili jo vetëm ndëshkon krimin, mafjen dhe kreun e kësaj organizate kriminale dhe mafioze në krye të qeverisë shqiptare, por edhe për të bërë drejtësi. Unë besoj që ardha e ambasadorit do të ndryshojë ekuilibrat, do të ndryshojë gjërat
në favor të shqiptarëve, po jo në favor të kryeministit. Sigurisht që kryeministi ka investuar shumë, edhe ambasadorin e ri ta manipuloi, ka investuar ndoshta edhe jo ndoshta, por jam i bindur edhe në Kongresin Amerikan, në administratën e zotit Trump, po ashtu në Departamentin e Shtetit, por kam përshtypjen që në Departamentin e Shtetit ai nuk mundi të referohet, nuk mundi të takoj as edhe ndonjë portier të godinës së këtij departamenti. Marco Rubio e ka injoruar në mënyrën më spektakolare të mundshme. Po kështu nën presidenti amerikan e ka injoruar në mënyrë të vazhdueshme. Presidenti Trump në samitet e NATO-s është i detyruar që t'ia hedhë syt atleteve të kryeministit të Shqipërisë, por nuk ka qenë i detyruar dhe nuk i ka dhënë dorë. Ndërkohë që në takimin e grupit të Paqes ose në Washington ishte një lëvizje e zotit Trump i cili kishte nevojë për një mbështetje sa më të gjerë dhe për një imazh sa më të mirë kudo në botë, prandaj dhe ishte i detyruar ta pranonte zotin Rama në atë takim, pavarësisht se rekomandimi ishte që të shkonte ministrja e jashtme zonja Spiropali. Tua të them se Spiropali është viktimë e marrëdhënieve të mira me Marco Rubio dhe nuk është viktimë e ndonjë konflikti me Belina Ballukun, por është viktimë e marrëdhënieve të saj të mira me Marco Rubio, dhe me të cilën zoti Rama është bërë xhelos. Në këtë rast, a mund të ketë një shtytje, po themi, ose një mbështetje nga ana e Shtetit Bashkuar të Amerikës të Elisa Spiropalit për të përmbysur ndoshta nga brenda vetë Edi Rama në këtë rast, duke qenë se edhe protesta duket se nuk po jep efektin e saj të pritshëm, të paktën deri më tani. Rrëzimin e zotit Rama nuk e shoh të mundshëm nga protesta sikur ajo të jetë edhe një protestë shumë e fuqishme, dhe ajo kam përshtypjen dhe kam besimin se do të bëhet një protestë shumë e madhe në shtator dhe në tetor të këtij viti. Rrëzimin e zotit Rama nuk e shoh as thjesht si ndërhyrje të ndërkombëtarëve. Nuk e shoh edhe si rebelim të Spiropalit, Ditmir Bushatit apo të disa tjerëve në Partinë Socialiste. Të gjithë rebeluesit e Partisë Socialiste gjatë gjithë ditës shkruajnë statuse dhe ndarë takohen së bashku sepse kanë shpirtin atje. Nga ana tjetër ne duhet dim se zoti Rama të gjithë i ka në dorë, i ka të kapë. Spiropali ka kryer veprime antiligjore. Ndonse jo në masën e Belina Balluku, por në çdo rast zoti Rama e ka dëshminë. Dhe përpasoj Spiropali vjen vërdall më shumë për të përmirësuar imazhin e zotit Rama si demokrat që lejon mendimin ndryshe në brenda partisë, se sa si një lëvizje e cila i kundërvijnë ashpër zotit Rama. I vetmi që i kundërvijnë me vetdije dhe është Arben Manaj, i cili është një kundërshtar i hershëm i zotit Rama. Por të tjerët, këta të sotme, duke filluar nga Ditmir Bushati, i shoh me skepticizëm. Jam i bindur që ata nuk e duan Edi Rama. Jam i bindur që Ditmir Bushati e do mundësisht që nesër të zhduket Edi Rama nga skena politike. Dhe për të kam edhe fakte dhe prova. Por jam i bindur se Ditmir Bushati nuk e ka fuqi politike, por edhe fuqi morale që t'i kundërvijnë Edi Ramës deri në një luftë për jetë apo vdekje. Është e pamundë. Profesor, një takim tjetër që është komentuar shumë së fundmi është edhe ai i vllait të kryeministit Edi Rama, Olsi Rama, me ambasadorin amerikan në Itali. Çfarë do të thotë ky takim ku vllai i kryeministrit takon një diplomat të lartë amerikan dhe në këtë rast këto takime
private që përfshin diplomat, vllanë e kryeministrit e tjerë, çfarë diskutohet realisht? Të paktën nëse do ta kemi në pikpamjen tuaj diplomatike, por edhe të shkencave politike, por edhe të asaj që ndodh në Rogoz. Të jemi sinqertë, nuk i di detajet e këtij takimi, thjesht jam njohur me një lajm të tillë dhe fillimisht nuk e kam besuar, sepse vllai i zotit Edi Rama, domethënë Olsi, është i përfolur për korrupsion dhe për lidhje me trafiqet dhe kartelet e drogës, që nga Xibraga e deri në dëshmi të tjera në kryeqytete të ndryshme të Europës, nga dëshmitar të tjerë të cilët janë gjykuar dhe janë hetuar dhe janë dënuar nga gjykatat europiane të ndryshme për lidhje me kartelet e drogës. Pra, të gjitha dëshmit çojnë te fakti se Olsi Rama është i përfshirë, ashtu si dhe Edi, në veprimtari kriminale dhe mafioze. Dhe në këtë kuptim nuk do doja dhe nuk po besoja që ambasadori amerikan në Itali do të takonte një person të tillë. Gjithsesi, Olsi Rama është qytetar amerikan dhe në këtë aspekt ligjërisht, po jo moralisht, mund të jetë e justifikuar një bisedë, një takim midis të dy personave. Ndoshta ka patur edhe ndonjë mesazh ambasadori amerikan në Itali për kryeministrin e Shqipërisë, të cilin nuk ka dashur ta japi në mënyrë të drejtë për drejtë ose publikisht, por ka dashur ta dërgojë nëpërmjet Olsit tek Edi. Dhe më së shumti unë i kam besuar këtij varianti, këtij versioni, sidoqë takimi me Olsin është një takim i cili nuk i bën nder asnjë personaliteti amerikan. Ju thatë disa raste të hapjes të procesit dhe të hetimit, nuk po them të marrjes si të pandehur të zotit Rama në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ka zëra të besueshëm se Olsi pastron paratë e Edit dhe paratë e tija me investime në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sidomos në New York. Ka zëra të besueshëm se në strukturat e inteligjencës amerikane njihen dhe janë të njohura këto investime, madje janë raportuar edhe në Departamentin e Shtetit Amerikan, dhe për pasojë nuk do doja të besoja që ambasadori amerikan në Itali apo ndonjë ambasador tjetër të takohej me vllain e kryeministit të Shqipërisë. Gjithsesi, në politikë ndodh gjithçka, edhe armisht më të mëdhej në fund ose në proces të armiqësive dhe të luftrave të konflikteve janë të detyruar të bisedojnë me njëri tjetrin, ndonse i vrasin njëri tjetrit me mira ushtar dhe si e tillë mundet që të ketë ndonjë arsye të fortë, siç është ndonjë mesazh thash për kryeministrin, për të besuar se Olsi Rama e ka marrë mesazhin dhe ja ka dhënë vllait të këtij kryeministri. Nga ajo çfarë shoh në sjelljet, në mimikën, në qëndrimet, në retorikën e zotit Rama, shoh që ai paktën është shumë i shqetësuar. Ai nuk e bën gjumin e qetë. Shoh që është lodhur shumë këto 2 muajt e fundit. Është lodhur sinqerisht edhe fizikisht. Dhe lodhja e tij ka të bëjë më shumë me depresionin se sa me ndonjë smundje fizike, sepse në fundit herën diskale e ka patur me kohë nuk e ka sot. Madje e ka operuar para 2 vitesh apo 3 vitesh dhe për pasojë për disa kohë mundet edhe do duhet të mos e shqetësonte. Por depresioni
cilin e ka shkaktuar vetë me sjelljet e tij, me marrëdhëniet e tij, të diskutueshme dhe të kontestueshme, ai ka krijuar vetes problematika të cilat nuk mund të mbyll dhe nuk do t'i mbylli. Nuk do t'i mbylli. Sepse të trija bashkë, presioni ndërkombëtar, protesta dhe presioni i brendshëm tek Partia Socialiste, të cilën e pam edhe në takimin me kryetarët e bashkive, do të bëjë që zoti Rama një ditë prej ditësh, presioni SPAK, gjithashtu, do të bëjë që zoti Rama një ditë prej ditësh të përfundoj komshi me Erion Beni. Profesor, duke marrë disa pika goditje, po themi thojza prej nga mund goditet Edi Rama, është protesta Shtetet Bashkuara të Amerikës, SPAK-u dhe po themi eksponentët brenda radhëve të Partisë Socialiste dhe së fundmi kryetarët e bashkive të vogla, të cilët kundërshtojnë shkrirje me bashkitë e mëdha. Në këtë rast, apo rrethohet Edi Rama dhe cili do jetë fundi i tij dhe kur mund të jetë fundi i tij? Së pari është thyr miti Rama. Thyrja e mitit është hapi i parë për të dëgjoni. Edi Rama e planifikoi se grushtin ndaj Berishës para në vitin 2022-2023 për të thyrë mitin Berisha. Dhe deri diku ja arriti. Tani protesta është planifikuar dhe po bën atë që të thyë mitin e Edi Ramës. Nëse vëmë me re me kujdes parullat që përdoren në protestë, të gjitha janë parulla të cilat thyen mitin e Edi Ramës. Kur thuhet Rama në burg, pastaj edhe pjesa tjetër Berisha në burg, qëllimi është që të thyet miti i Ramës është i patyshëm dhe nuk mund të hyjë në burg. Qëllimi është që publiku të perceptojë se Rama mund të përfundojë dhe duhet të përfundojë në burg. Pra, të ndryshojë perceptimi, të thyet miti. Dhe thyrja e mitit është hapi i parë. Hapi i dytë do të jetë pastaj reagimi ndërkombëtar. Hapi i tretë do të jetë krijimi i një grupi të organizuar brenda Partisë Socialiste si alternativë kundër Edi Ramës. Dhe kjo besoj, të dyja këto besoj do të ndodhin në shtator, brenda muajit shtator. Dhe duke ndodhur të trija këto element, kam përshtypjen se do të kanë ardhur dosje plot në SPAK që dëshmojnë përfshirjen e Edi Ramës në veprimtari kriminale pafundme, por mund vinë në dosje decisive, të cilat ekzistojnë. Ekzistojnë në Berlin, ekzistojnë në Bruxelles, ekzistojnë në Paris, ekzistojnë në Washington, ekzistojnë në Londër. Pra, gjithandej, megjithëse për në Paris duhet të them një parantesë. Nga një informacion që kam unë, një dosje e zotit Rama e fillimit viteve 90, që ka të bëjë me ikonat, me shitjen e tyre, me trafikun e tyre në Francë, është fshehur, nuk është zhdukur, është fshehur. Është kyçur që të mos publikohet. Është dosje që përmban dënimin me heqje lirie të zotit Rama. Dhe kjo dosje i mbahet, keni vënë re sa me çfarë mirësie dhe me çfarë dashurie sillen Macron dhe Edi Rama me njëri tjetrin. Edi Rama, Macron e respekton Ramën sepse ky i gjunjëzohet atij. Rama ishte ai që në çdo hap ka përkrahur me forcë, me arrogancë madje, pikpamjet dhe opsionet franceze sa i përket Kosovës. Sepse nuk mund bëjnë ndryshe, se është dosja aty. Interesi i tij është që ajo dosje të jetë e kyçur, e mbyllur.
sepse i bëhet presion me atë dosje. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me dosjet e bashkëpunimit me mafjen dhe organizatat kriminale. Por, kam përshtypjen se në moment deciziv, jo shumë larg prej ditës sotme, brenda 2-3 muajve, do të plasi edhe një akt akuzë që duhet patjetër dhe do të shpallet, besoj, nga SPAK. Disa indiferencën ose heshtjen e SPAK rreth çështjes Rama dhe mos përgjigjet e kreut të SPAK kur bëhen pyetje për këtë çështje e interpretojnë si shërbim ndaj Ramës, si frikë ndaj Ramës, si unë mendoj dhe unë besoj që SPAK po luan taktikisht mirë. Dëshiron të heshti, dëshiron të mos thot gjë, me qëllim që në momentin që të plas bombën, thot tani na erdhën faktet. Tani pam, ose na kanë ardhur, po tani i zbuluam, tani i hetuam, tani arritëm konkluzione. Pra, ata presin momentin kur të godasin, me qëllim që Rama të mos mund të mbrohet. Dhe nëse sot do hidhni nga një shash kundër Ramës, siç dëshirojnë qoftë edhe opozita, kjo nuk do ta ndihmonte as drejtësi, as SPAK-un, madje as opozitën, as qytetarët shqiptar. Rama është mësuar me shashka. Është mësuar që ato ti kthej mrapsht, të kundërgodas me shashkat e tij pastaj. Sisoj mendoj që gjithçka e shoh në disfavor të Zotit Rama. E shoh që brenda 2-3 muajve Zoti Rama do të jetë i detyruar të pranojë dështimin e plot dhe jam i bindur se të paktën samiti i jashtëm i NATO-s nuk do të bëhet me Edi Rama. Profesor, unë ju falenderoj që ishit në Agora News. Faleminderit juve.